Kisha e Dukasit në Patos rrezikohet të shembet. Rëshqitja derave ka bërë që varezat rreth objektit të kultit të shkatërohen dhe eshtrat të dalin në sipërfaqe. Kjo situatë vjen të mbetet e pandryshueshme prej vitesh duke shkaktuar indignatën e banorve, të cilët shprehen se ky është një skandal i vërtet. Si të flasin për një film me skena të frikshme, ata tregojnë se fëmijët luajnë çdo ditë me eshtrat e të vdekurve. Është objekt i vjetër. Është shumë shqetësuese. Biles këta janë, unë s'kam qenë këtu, faktike kam qenë poshtë me shtëpi, po kur e kam parë në biles këtu, kalamajt vjen e lozi një herë, është gjuna. Këtu duhet të bëjë një mur këtu që kalamajt mos vjen të kapin. Ato eshtra duhet të mbuluar. Dalin shesht ato. Kalamajt vjen i kapin me dorë, gjuna. Janë fëmijë, gjuna. 30 vjet, ja. E situatë është. Banorët tregojnë se dikur në kishën e Dukasit kryheshin shërbesa fetare, por tashmë ajo është kthyer në një gërmadh. Ndërkohë, për një periudhë të shkurtër është përdorur si banes nga një familje në vështirësi ekonomike. Pasaj me prishjen e sistemit, ky objekt u shit, ka jetuar një familje, ajo iku, tani ajo është dëmtuar. Kisha e Dukasit në Patos është e ndërtuar rreth viteve 1800.